Mirëmëngjesi dhe përshëndetje për gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Mirë se u takuam sot në këtë ditë vikendi, ditë të diel, po shpresoj shumica prej juve kafe tashmë veç i keni shiju, edhe jeni ul para ekraneve, po e ndjekni emisionin dy ditë. Sot miq të dashur, të ftuar të parë të këtij emisioni i kam, nëse më lejohet me quajt dy kolegë të mi. Njëra është Ramize Murtezi Shala, e cila është prezantuese e emisionit Udhve, gjithashtu dhe bashkëshorti i sajna është tani zëvend drejtar në Radio Televizion e Kosovës dhe ish drejtar. Cila po të pëlqen më shumë? Gazetar. Gazetar. Dyt gazetar me profesion. Po, Ramize, që sharrite me gjithë, them, bashkëshortin me profesion të njëjtë, sikur se ti? Apo t'ka gjithë? Në fakt, dhe shpërmisoj pak fillimisht e nuk jam vetëm prezantuese emisionit Udhve, po jam edhe redaktore për gjithë. Po, edhe redaktore për gjithë. Nikosisht punojmë edhe gazetar, po mnej në emisionin Udhve. Na shta mu që po mbelqen ma shumë si prezantuese që për shumë bukur televizion, po ata qa me theksu këtë pjesë. Po mnej, gjithmonë, pavarësisht pozitave që i kemi me pas, gjatë tërë jetës na mbesim prap gazetar edhe prezantuese, prej momentit që na ka njoft njerëz për herë parë. Po mentorin, ku shkojmë të ajo që është gjitha gazetar, kolegu, në fakt, pak u bua dhe klishet e na me thonë që prej kur kam qene vogël kam mëndru, në fakt, jo që kam mëndru, po kam punu fort për me në tardë mënë e qeni gazetare, edhe pse s'kom pas ide se shka do me thonë gazetaria, normalisht, unë jëmë rritin për e shevësh, një vend i vogël, një vend shumë i kanëshëm, po ideja që prej fillimit e kam ditë se shka du, ndërko kur kam fillu, realisht, krejt karierën time, gazetarist ke kom fillu në gazetën ditore Epoka e Re, me njerë pas luftës, aty ka qenë edhe mentori, edhe normalisht në gjarjet kanë rjedhë vetë, pra tje sigurisht. Do më thonë për flasim për gazetën Epoka e Re, një gazetë e cila ka qenë qysh para luftës. Vazhdan me qenë. Prej viti 2000. Një anar viti 2000 ka fillu. Ka fillu, kështu që unë mentorin e kom gjetë aty, ka qenë një staf jo shumë i madhë, për krej kanë qenë tri, ka qenë një staf i mrekullueshëm atëherë, kemi funksionuar shumë mirë, po forma që shka rrjedh, po besoj mentori është e kuar më shumë ëndje me tregu këtë pjesë. Po, a me kallëzu tash? Po, normal me tash me kallëzu. Kështu, dhe më thonë tash më bona serioz. Jo, këto që e këta Ramizja, dhe më thonë, na jemi njoftë në 2000-ën, fillimisht. Unë jem në atë ekipën e parë të gazetës, bashkë me disa kolegi patëm fillu, edhe me Muhammed Mavra i ka qenë si një udhëheci ekipës në atë kohë. E patëm fillu gazetën Epoka e Re dhe kishim nevoj për staf, se ishë fillimi, ishim pak vetë, 5-6 vetë krejtë, kure patëm fillu në staf. Shpallëm konkurs, të një erdhen plët për konkurs, në mesin e ty në ke edhe Ramizja. Edhe sigurisht aty kam pos të mi bëhë do farë esesh për me po që ishte. Edhe Ramizja dhe ashtu me shkrime, tani ku marrë veshë pej e vogën merët me shkrime, merët me, dhe më thonë, e ka pasion shkrimi. Tash më fund e ka dhe librën. Edhe normalisht e seja ishte, jashtëzakonisht e mirë, edhe u pranum tani, aty fillun, e tash, ajo e parën, atë që thojnë dashuria në shikim të parë, a ka ndodhë mentor dashuria në shikim të parë? Nuk dyshoj për një mend, se tash llogarit në para 21 vite, tash sa bukur duket Ramizja, po foli pa dorza, sigurisht. Tash para mendoj shumë para 21 vite. Po, dhe para mendoj tash para 20 vite, nuk e pas vaj mentor. Edhe normalisht takimet e përditshme, mas asaj dridhjes të mrenshme, që ndodhi te une, takimet e përditshme edhe u intensifikun muhabetit, u intensifikun lidhja, edhe kemi fillu, lidhjën e kemi prej epokës 3, kemi fillu atë. Dhe ka filluar një epokë e re për ju. Lidhja, masa nejna, unë e komarën në RTK, vitin 2000, ju më pranu, me një konkurs që ka qenë atërë në kohën e ndërkombëtarëve. Po të mungoj ke diçka këto? Ja, në lidhjet e kemi mbajt. Po dhe po me pa për dit? KTV, të është ke folë për vete, pa të fillu në KTV, fillimisht si praktikante në. Nëse koha, që tërë pa të fillu edhe koha në vitin 99, po më doko ta në 2000-ën, në 2000-ën. Në 2001-ën edhe ke një konkurs tjetër në të kë, kjo aplikoj e u pranu. Ke plet njerë, stojnë, edhe ne ka marrë grumë, po
S'kam pas mundësi. E kanë ato shtypjen e posë. S'kam pas mundësi me morë se atëherë unë i kisha veç 5 muaj gazetar në TK dhe isha hala në fillim të karrierës tëm që s'kisha lidhje në atëfar punën e menaxhimit. Përveç asaj ka qenë RTK-ja në menaxhimin e ndërkombëtar. Plotësëm druta se tash më bëjmë dhe vjetë haranjet. Ideja që kom aplikun këtu edhe kisha përparësi shumë për arsyen se isha vetëm në ata konkurrencë që ishin atëherë 30 nuk e harroj. Përparësia ime ishte se isha e vetmja që kisha një praktik të përfundume në ORF në Austri. Edhe realisht e mbënte si konkurente më të fuqishme në krahas të tjerëve. Edhe realisht mas nuk kanë shku 2-3 ditë, më kanë thirrë me fillu punën. Edhe kretë kjo ka qenë. Ndërkohë kur ata e kanë ditë që kam një raport me mentorin, po nuk e harroj Richard Lucas ka qenë drejtor gjeneral edhe më të tha ju jeni lidhje me mentorin, apo thash paraqet kjo problem. Tha, jo, tha, nuk paraqet problem, për arsye se ju e keni punën ndame. Çka duhet na me u kujdes kur të ka raste të tilla, gjithmonë tha mbot ndodh, të paktën çfarë shumë ka thënë. Tha që nuk lejoj me qenë varësi të njëri tjetrit. Për shembull, unë me qenë gazetare, ky redaktor jam i direkt, ose unë redaktor direkt i mentorit, për shkak se mos më pas shef, thjesht. Po, mos më lind konfliktet në ose në ekip. Se unë të shpia këto shef, tash kjo mu këtu dhe keni për balans. Po masi veç jem su mentor të shpia, shef, s'ki shpas probleme dhe këto me vazhdu e njëta situatë, Ramizi. Jo, jo, unë e këto shef të shpia këm. Po dhe po thome dhe këto me vazhdu si shef, s'ki shpas probleme, a i shkon e tepërt për ty ja, mentor. Ja, absolutisht për mu si shkon e tepërt. Po, absolutisht. Fakt, tash, saj punës. Ideja është që kur sidomos mentorin, unë edhe mentorin që këna pas pozitën, mentori e gjithmonë ka qenë normalisht në pozita matë nalta, për mu nuk ka qenë shumë e lejtë, për arsye se në unë u dash dy fesh, tre fesh ma shumë e punu, thjesht mës me mendu ose mës me thonë askush që po e kesh përdorë pozitën. Edhe në fakt, ndoshta në aspektin profesional më kanë ndihmu shumë, për arsye se unë i kom ndonë zorë në ma shumë se të tjerë, jo mundu me punu pavarësisht orarit, pavarësisht gjithave, për me thjesht një parpun me mbrojtë edhe mentorin, për shkak se normalisht që gjitha akuzat pastaj shkëshin të mentori, për në anën tjetër më kanë ndihmu edhe mu zhvillu shumë profesionalisht edhe. Sot me ndoj që nëse këtej kokën prapa, me ndoj që ja ka vlejtë gjithë shta, po, për 20 vjetë, që ka do 21 vjetë faktikisht që i bëjnë RTK, që ka do që kombo jo veçon se nuk bëtë puna në televizion vetë, po si ekip çka do të kemi bëu, jam shumë e lumtur edhe krenare për atë. Po mirë, shumë mirë, po përveç që e kanë mendu punën që kanë me realizu, sigurisht ka qenë e vështirë kjo pjesa e ngarkesës se ku mos po thonë që s'po punon, të kryllet që të punë, të bëllet që të punë, që është mas mirë, apo dalëm një konkludim që është ma vështirë me punu një vend punës bashkë me bashkëshortën, apo... Po jo, s'kisha thonë që është shumë e vështirë, për shkak se na i kemi pas punë të dame. Kej ka pas punë të veta, unë i kemi pas punë të mija. Ajo që e thara Mizja, dhe më thonë, për pas atyne elementet tjera që mësë me folë, kërkush mësë me thonë që përshfrytëzën mundësi në këto tjera, na të dytë të jemi, në qështu e kemi natyren, e kemi mrena personalitetit që s'mun rrim kur ka shumë qëtësi edhe mësë me punu. Kemi që me pas pak dinamizëm, e pas edhe kështu që në fakt nuk e kemi bo atë punë, e kemi bo me qef. Po, normal. Besoj që bej orës 9, kur këmë orë dhe se në 8:30 në punë, ka ndodhë te 11 natës mësë më shku të shpia. Ajo, pjesa te 11, unë këmë te 8 e këmë pas orarin, përshka në klajnë edhe. Mirë po, pej 8 tani kjo ka pas mas ditit te 11 edhe risha, e presha këto tani. E presha, kështë qërë dashni, e presha deri sa e kry kjo orarin, të më thonë pej orës 9 dhe 11. Ta është kohën kur rishe, këtu tani edhe një mërshë, pak atyre, të më thonë në për... Janë këtu komentet mes qifteve që thojnë është mirë, ta kemi një profesion ndryshe nga bashkëshorti ose bashkëshortja, me qenë se kur bashkohemi në fund në shpe, i komentojmë këto pjesë. A di që është na nuk e dim se se kemë pasur. Për që ata pjesë, cila ka qenë biseda që i keni bo, a ka qenë për punë që i keni kry? Në 80% të rasteve. A ju kam përcjell problemet e punës në shtëpe? Kam diku, sigurisht, ndika në jasë. Mes neve s'ka mujtë, për ashtu se s'kemi pas na direkt. Jo, jo, biseda që i bojnë. Po normalisht jo vështë për punë, po në përgjësi, edhe për zhvillimet, edhe për punën, edhe për gjithçka, së dështë e pa mundur me një kolegë me najtë me pini kafe, ti kime folë për punë. E ashtë ma pak kur jemi të dytë një ambient shpis, po jemi mundu shumë i kursyjë këto biseda afer fëmive, edhe pikrësht nështë ashtë qajo arsyja që kemi ditë mirujtë mirë, që fëmijtë s'kan asë një herë pretendime me qenë pjesë e televizionit. Jo, RTK-s, po përmënaj
përgjithësi televizioneve. Jo, s'kam pretendime. Pse? Ma mirë që s'kam. Ma mirë vëse. Nuk e di, e rëndësishme, na nuk i kemi, as nuk i kemi fol nëjëherë për çka doni, tek doni, na ta shtyën mja imponu. Po, e shoh që bindjet e tyre janë krejt ndryshe, krejt jashtë asaj që bëjmë na dhe i kena bu. Po mendoj që kam shumë me ndikuar edhe çaja. Po, si qeft, sigurisht janë, nuk mungojnë kritikat edhe sugjerimet edhe, po më intereson dhe një kritik që e keni marrë parasysh nga njëri tjetri edhe që ka pas efekt. Na vazhdimisht i balafaqojmë argumentet. Na kur bojmë debat të shpia, bojmë si me konë në emision, kështu edhe i balafaqojmë qështjet. Kej ka mendimet e veta për një qështi caktumë, në të mijat, balafaqojmë. Ja, se dhe në fund, nëzirëm një përfundim, del një përfundim të shka. Po, jemi kritik nda njëni tjetër, në plëtsane. Jo veç në profesion, po edhe në shumë gjona tjera. I analizojmë, qatë mire e kemë me mizën së mizit, e kemi që i analizojmë se cilën situatë. Ullim i analizojmë me argumente dhe kundër argumente. Tash, ka njëherë, se ka njëherë, kur njësësh me bo një punë, do këtë që mas mirë ti mbo tjetë të bo, po, kur ta thot, dikush është mirë me marrë sugjerimin se një mënë, se si shë vetë, kur njësë është dikon, ka njërë si shë plët rëthona tjera, cilat jenë. E për këto gjana, miza është jashtë zakonisht e kujdesme edhe ti tre ganca, që nështë këtu, dhe të kështu, nështë këtu, dhe të kështu, dhe të kështu. Duhën dhe njëpë sugjerime që për mu më një mojnë shumë, në shumë sanë më kanë një. Sigurisht. Tash a i kanë një mu kësaj, nuk e di, të mijat. A i ke marë për asysh, pra mi zë kritikat edhe këshilat. Po, sugjerimet e këshilat e kësajnë, dhe më thonë, shpesher më kanë një mu në shumë sanë, në shumë gjana. Dhe më thonë, shumë qëllime që i këm pas për para, më kanë një mu shumë. Ne si popull, shumica e meshkujve kanë vështirë këtë akseptimin e komenteve ose këshilave nga bashortja, nga një Për thëmë, shumë keqardhje dhe shëzni ndodhin këto sene që vazhdimisht i injërojnë komentet. Unë, sërë shkoj, kom një qështje diçka, ulem flasim, atë flasim që për ta mërë menja që duhet. Në dojim debat. Sa mirë, kanë dhe ka qenë pozita të lartë, Ramiz, është do tjetë falinë në rusë. Kusëm ka nguja ka qenë keq, bravo. Në disa rasë, në disa rasë. Mentor, për dhe sa jeti këtu sot në misjan, ishë në komente dhe kolegve që ka qenë një drejtor mjafti afert me gjithë kolektivin këto, me gjithë njerëzit, a ka qenë kjo anë pozitive, apo nuk ja ka vlejt jesha që afert e a që komunikues me? Ja, unë stafin, unë mas pari falenderoj stafin që e kanë atë mendim për mu, mu më vjen mirë që e kanë atë mendim për mu, po edhe në komendimin e njëjtë për ta, se unë jem bo drejtër në RTK, mas një periude, që më thonë, në një përvojët madhe në RTK, dhe krejtë stafin e RTK-së që e nësët, dhe më thonë, i kom pasë edhe kolegë edhe pak unë drejtër. Me shumicën e kameramanve, gjiruzve, vozitzve, dhe më thonë, stafit në përgjësi, na kemi dalë në teren. Dhe më thonë, kemi pas një afërsi shumë të madhe. Pa vërë se shkësoj. Edhe një kolegialitet. Në fakt, pozita drejtorit, din me konë kanë herë me të prish me njerëz. Po, këtë në varët, kur tullesh në atë karriken, qësh e shë? A e shë si karriken e pozitës, matë nëllët, a e shë si përgjithsi? Apo e shë si një autoritet? I nëllët, tash mund është me bojë që atush. Edhe shfaqen ato dy, që të dy situatat shfaqen për para kur t'ullesh në karrik. Edhe ka shumë raste kur njerëzit, dhe më thonë, shkojnë ka ajo e autoritetit, ju pëlqen ma shumë. Në ashtu që ashtu e kom natyrem, po unë e kom po ma shumë si përgjithsi. E kom rujt, jo që i kom rujt, pse jem friksu si nesër, mas nesër, po e kom natyra jemë që ashtu. Unë kolegë i kom konsideru gjithmonë, pavarësisht pozitës, e kom pas drejto. Edhe sëherë kom pas mundësi, kom dalë, jem nalë me ta, kemi dalë, prapë si që kemi pas për parë. Nashta jo që atë shpesh, përshka këdhe punëve, po s'paku kolegialitetin e kom rrujtë, se menej që është sani kryesor, është kolegialiteti, me rrujtë mitësin, unë menej e kam edhe princip, unë e kam edhe princip me kryu sa ma shumë meqë, gjithka. Natyra jam është e tjilë, tentoj me kryu meqë sa ma shumë.
Ju pyta me qenë se nga njerë keshë kuptuat dhe mirësjelja dhe respekti, pa varësisht pozitës... Nuk, mu s'ka pengu, absolutisht. S'ka pengu dhe nuk e kanë keshë përdor kolekt. Nas një rathon, madje unë e kom, ka orë nështë ta keshë, kur nështë ta s'ko mujtë se cilin kërkes, se cilin, dhe më thonë, punëtorit, rëtëgës, ose kolekt, timjet me plëcu, përshka këse ka se në pamundën, është pa mundën me plëcu të tana kërkesa. Sigurisht. Po s'paku jë mundu me erujt edhe në ato momentet kur ka pas kërkesa, jë mundu me erujt atë farë afërsin me ta, edhe me i majtë afër vetës, gjithmonë. Mënaj që ja kom harrit një farë formë me që me erujt. Me qenë se ishë komente se unë nuk kam qenë atër pjesë RTK-s, po sigurisht që i mora ato komente dhe para me shumë. Në halosë të kolegu, në halosë të rrime ta, dalë me ta, dhe më thonë, është mirë me lënë vend gjithmonë për me edhe më tutin në mitësin mes me hupë me njerës. Sigurisht. A o që është të gru? Thuj që s'te i dikon. Thuj të i dikon, thuj. Unë admiroj këtë pjesën e mentorit që është shumë i gjanë. Edhe pavarësisht e shumë vjetë ka ndodhë, shambull i Kambonja është keqë, ose këj prapë është taj që i pranon me shumë leci, sepse të të është gabim, unë admiroj realisht, kësha pas shumë qef më konë se mentorin këtë pjesë, po nuk jam, se është pjesë e karakterit tem. Sigurisht. Jam realisht tolerant e dejnë maksimum, po kur më del një vi për para, më është e pa mundun me te i kalu. Te i kalu atë vi. E mentori nuk e ka që të pi, të të beti. E kështu që gjithmonë edhe kur sa do e madhe, diçka që ka ndodhë, edhe shumë shakyk me kështë qëtësi, ma bëjke, që e kalu, është s'ka dertë. E kuptan që e ka gabim, apo kuptan edhe në formën unë edhe, pak diçka me ndodhe dhe me fmi, shqetsona dhe thamë, hajde me pini kafe bashkë edhe me diskutu, ullëm, foljem, unë e sha, unë e shqetsu me kënë, kë pin kafe në qëtë, ka da, qëtësi, krejt në regullë është, është i kalusë, është mosh, është, apo kuptan. Mirë që njeri është shto, sepse të kishë qenë dët që i meni gjonat, pak ma. Që e ka dhe përbesoj kjo ka ndimu mes me edhe këti dy karaktere pak ma të ndryshen këtë aspekt. Na për shambull kemi pas edhe kemi pasur me pima ndryshme, se kur jenë pozicion, kur ki pozit në shosnin ton, jemi shosnin zhvillem edhe alo, jemi të umësu, me në tana rëthonat, jo vëzën në të këpë në përgjësi. Edhe kur ki pozicion, kryon edhe armeq. Kur jeni pozicion, dhe më thonë, ka njerës që nuk dojnë. Po edhe kemi pasur me pima matë ndryshmeve, që ofshin ato edhe politike, që ofshin edhe, dhe më thonë edhe sulme që në ka ndodhë që është ma editën. Po, unë prapë pëthëm, unë e kumë kuptu pozicionin cilin jam edhe që mundët, edhe më ka një pregaditun që mundët në ndodhë këto gjana, mundët në ndodhën. Ato, normalisht e kanë shku në ekstrem, masanej, kanë shku në ekstrem për madhë. Mirë po, e kam natyre, është natyre jemja që situatat mi marë, mas pare do të mullë, mi analizu, me pa qysh, me qëtësi, njërë që qysh me vepru tutje. Se mendoj që nëse reagon afekt është gjithmonë dikon kime bo një gabim. Gabim. Reagimin afekt gjithmonë pradhan dikon një gabim se... Te i kalimi të rësit... Unë nuk e kam, unë e kam për veti nalë nëse kam problem, edhe me prit një avdit, dy avdit, nuk reagoj deri sa të shoh pëse ndodhë një situatë të tjilë. Ka ka ardhë, qysh ka ardhë, cilë është qëllimi, sa e masanej, del, ka dalë. Je shumë ma i pregatitun kur... Kur nalësh për para plesë, kanë thonë, njerë Europi dardhe, në mas pari u nalë, ka morë frimë, tani a ka njës me vërdit, në po kupi dhemë, ku vra. Atë ka ndimu gjatë këtyre situatët të sikletshme, ditëve me nervozat të ndryshme? Shkom pas nervoza rallën, shumë rallë nervozona, zdipse. Qa to që i ke pas, atë ka ndimu bashkëshortja Ramizja, që ka pas profesionin e njejtë, a ka qenë për ty lehtësim? Jo që më ka një mu, po në faktu konë kravu kryesorë dhe konë pasi... Po du me thonë, po sikur ta kështë një profesion tjetër, po me ndonë që i kështë pas pak ma vështirë këtë pjesën e dikalimit? Nuk me lejtë si profesioni e në rënë në karakterin ose personalitetin e njerit. Nuk e në rënë, është profesioni, ka të bëjme një vitë caktume cilën ti je i profesionalizum ose i kualifikum, edhe vazhdan e krymë punën, po personalitetis në rënë. Është qaj që është, qaj që ki linë, së mund është me ndërru, dhe më thani shvillohet, po me ndërru së në rënë. Kështë që menej që njëjtë e kësha pas, për shkak se... Për shkak të karakterit që përra mizë. Qaj ke bosë në më të të pjevdu, amare qëtën, shumë e amare qëtën. Mizë është, jashtë zakonisht, edhe që kur
fillon me t'i thonë se ti thot më një herë, i analizon një herë, tani vjen ta jep një, çu më thon, një farë pasqyrë të një situate edhe çu më vepru. Që ta lehtëson shumë asa në veprimin e tij. Sigurisht. Sot skuad dash më koni heshën. Jo, seriozisht. Më shumë kënaqësi kisha dëgjuar. Po flas ç'a na ka ndosur, na po flasim për situata të caktuara. Po normal, sigurisht. Tash na ndoshta ka shina, tash ai tash shina çush për lahom. Çush për lahom edhe çush. Se tash ata tek shani tek shamon një syt kaltë. Jetu na vetë, jetu na vetë zonë që si është po thuj diçka keq për vetën, po të tregon diçka keq. Shambull, kjo është intervista e dytë që japim bashkë, a e tretë? A e dytë, a e tretë që japim bashkë? Se di, do këtë, se di, a e tretë, no. Ajo ka qenë një shumë e shkurt. E dytë. Zakonisht, i kom refuzu intervistat bashkë. Për arsye? Se, dishyshe, jo mësu në Kosovë, këndë që kom një në intervistat për bashkë të qiftit, na jemi kështu e na kështu thjesht, na jemi njerës, në bitë gjitha jemi njerës, edhe na i kemi faza tona, nervoza tona, idhnime tona, përdamje tona, dashnin tonë, thjesht jemi pjesë normal, jemi njerëz mbi gjitha. Edhe thjesht isha unë nuk muj me dalë në televizor edhe me thonë po në kështu se pas një ove për shambull shumica e qifteve që ndodhë kështu, mas një ove vishkur ndodhë, jo në rrim gjithë natë në telefon, jo gjithë ditë në rrim, nuk muj me najtë pa njën i tjetrin, mas një ove undojshim për shambull. E thisha, nejse nuk e, si kësha me nuk këtë të po. E thjesht dojsha me t'inglu në atë formë, se normalisht i kur tjetë ashtë i detajtë, së munësh me... Normal. Së ta premton edhe koha. Po na, realisht, normalisht që përlami, si krejt njerës, jashtë aspektit profesional, se na bjem për profesional ishtë diçka se pun të ndome, e thame dhe maherët, po zakonisht përlami që i këna pas dhe i sot, i këna pas për fëmi. Sot, fatmirësisht fëmi të porritën, jon rritë, i djali madhë ma për 19 vjet student, vajza tjetë, fëmija i dytë 14, edhe 8 vjeçarja vogla. Mirë po, e kemi edhe këtë voglën pak që duhet më marrë ma shumë, ndërko tash ata i kemi pjesë debatit realisht. Edhe gjithmonë kur dojmë diçka me diskutu. Sa me sa po boni. Po, e qesim votim realisht. 4 me 1. Ti ku ke vetë. Jo, mundomi me lujt dy antëna të dytë në shpe. Njani ma tolerant, njani ma për ashtuje se me po edhe me ditë që do të ma shumë ashtu e temë ose argumentim nëse mëj me thonë, edhe prej anës fëmijës kur dojnë me bu një veprim për shambull. So po lypin edhe fëmija tash? Absolutisht po. Sidomos mentorin e kanë shumë strik, kështu të sigur për gjithë shka edhe veshtojnë po, babi ka thonë edhe është fëmi kërja. E tani lindi konfliktet. Unë e si aprish. I përmene shumë i Ramizë, thë dhe na kemi pas konflikte, sigurisht ka ndonë do një ditë mos me përshëndet mentorin në vend punës, a ka qenë për ty e vështirë, se sigurisht që nuk i qenë. Jo për mu, s'ka qenë e vështirë, po ideja është pse ka qenë e vështirë, për shambull, njëherë një avë si kom folë. Edhe këm qenë atër në prezentim, lojme në RTK njësh. Po lojme qëndru. Po. Edhe kjo e ka shpëtëzu për shambull mentorit gjithë më rasin për më pajtu, në shpes ka mujtë, edhe veke më punë para kolegve për shambull, dhe të rejtje me folë, realisht, apo kuptën, edhe pëse s'kishim punë bashkë. Edhe që atëherë ka qenë unë prezentim. Ka përshë zë rastin, po, në prezentim lajme, edhe më falken vesh. Unë isha të prezentua, më falken vesh, edhe dike që asë nuk mujë me reagu, këne i më keshke se falken. Se isha në prezentim. I ka zesha fore, në dhe shte një gërë. Dëmë thonë pat qitë një pozit ku nuk më isha asë me reagu, po dëshke pat tjetër me ngu. Si do më shloj me të serioze, ku me nojë, s'ke mujtë kur qysh me hek, nuk më nështë. E kena në një kufje. A ty ka zënë sa profesional një moderator, kur të në kohën me provokan edhe kjo ka mujtë me më dënëncu. A ma te pas ke gjithë një në matë tjetë, me tërë për më ndrejqë punë. E tash, jo, fakisht, mos në abjen as një ambjent nuk kemi të punu, edhe gjithë ditën, dje se nga pa e shpardi. A përden, e kemi, realisht, shkojmë njoni në shpejt, këthejhë, tjetëri del, e kemi qashtu që... E kemi pak, po më nej, nuk e kemi krejtë kohën bashkë në punë. Normal. Edhe pse jemi me një ambjent punës, ndodhë 2-3 ditë nuk shijem heqë, kur dojmë tjeshtë më pa, dalim edhe jashtë pijmë kafe, ose... Po me interesën, Ramizat, ka ndodhë me të idhënu ty mentori, mos me të fol një anë. Ja, ola, ja. Po e tha dhe vetë një marë. Unë e kam, idhënimin e kam të shpejtë, kësi kalën më njerë. Edhe nëse e mi idhënu në isan, ku mujtë mu idhënu pak. Ska pas nevoj në kufje me të fol. Një ore gjithë dy edhe kalën. Ska pas. Unë e kam kalën. Unë e kam kalën. Ramazanën. A, Ramazan, për Ramazan. Ako ka nërvozua? A di që është e dytë, jena nërvozohëm. Ato para iftarit edhe vish për mës mu përla, së flasim. Edhe kjoj bën kuzhin, unë përgaditin kuzhin të dytë. Edhe si të bojmë iftar,
Po ja, jam mësu, edhe fëmia jam mësu me këtë formën tonë të komunikimit edhe kam pa që na njerëz jemi fund fundit edhe për lajme. Mos pajtohemi komplet herë kur na nuk pajtohemi për shumë çështje. Rëndësishme konflikte të tilla s'kena pas, në fakt, që... Jo, kështu, konflikte serioze jo. Dhe më thonë, po, këto jenë të përditshmërisë na njerëz jemi. Edhe na kemi kësi farë, si krejt që kanë. E përmenë marët ramize, lajmet, më kujtun ato kohë të arta, atë mungojnë prezentimi lojmeve të qëndrore? Fakt, prej, unë e kam një parim jetësor, kur të marrë një punë, kam qëtë me kryin maksimum, edhe mësë mu shpërndar shumë drejtime, nëse mund me thonë, për ashtu se nuk menoj që mu e japë maksimumin aty, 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 edhe aty. Po thjesht, kur e kini obligim, për kushosh komplet që aty. Ndërko, e kom pas për vojën e tilë, kur e kom realizu për dy sezona emisionin tema, edhe ishan lojme. Po thjesht e shifsha që tempo më ka ra, edhe ndërko isha e angazhume si asistente në universitet, edhe thjesht ish një ti për shumë e ngarkume për mi kry krit punë të mirë. U të rjeka prej atje, edhe ndërko fillova me ndu të rjeqen prej lajmeve. Thjesht më orientuve që emisioni tema ka qenë në trajtimin e temave të dhunës familje dhe abuzimit me fëmi, edhe normalisht që ajo është tema të randa, cilat kanë marë shumë energji, edhe nuk ka qenë shumë let atëherë mi gjithë edhe rastet mi prunë studio, mi intervistu. Ndërko fillova gradualisht me u tërhek prej lajmeve. Nuk kisha menu që ka qerët tërheqna, po mendoj në këtë fazë, po kur fillova edhe udhve dhe këtu është dashtë maksimum e që në angazhume, edhe fillova u largova një përkosisht, po kjo përkosisht e vazhdoj për 2 vjetë, gati 3, nuk është jem tërheq për gjithmonë, po, e mendoj shpesh, ka momente kur ishën lajme dhe e shosh që më ka marrë mali shumë edhe thëmë kisha pas qef me qenë aty, po ka momente kur thëmë mirë që nuk jam, se edhe këndej jemi të bo punë shumë të mirë, kështu që s'pedi, është pjesë e jemi, e pavarësisht të erdo kur normalisht, kur ti boj vjetë normal që nuk dalë mu, po nuk e kam si opcion të përfundum, realisht definitivisht që nuk do t'jem ma. Ndoshta edhe do t'jem, por të e mendu. E cekje dhe kur t'i bëjnë ndoshta edhe do vjetë nuk jam mu, a nuk e para mendojnë vetën prezantim edhe për një ku? Paj, kur kom po du me dojnë të kjo kuptimi mjaftu shmëris paraqitje në televizion? Shika, kur kemi qenë na, kur kemi fillu atër prezantimin e diskutaj shpesh me kolege, kur kemi fillu kemi qenë shumë pak. Realisht shumë pak prezentus të lajmeve që në identifiku. Sot unë e shoj gjenerata të reja cilat janë të mrekullueshëm, janë tepër të përgatitur, edhe unë mendoj se ka ardhur atyve, edhe ndërkohë gradualisht na duhet me bë një tërheqje taktike. Por besom. Tërheqje taktike na edhe praktike. Ideja është që na kemi bë aq sa kemi mund për kohën, edhe kjo nuk do të thotë që na kemi përfunduar aty, na ka punë të tjera për cilat ne mundemi me kontribu, edhe në aspektin profesional, me këshilla, me ndim çfarë do lëshme, po unë pisha edhe në plot televizione, gjenerata e re, po më knaqet shpirti që pisha se është koha e tyre, është mundësitë e tyre, për shembull shkollimi jon dallon me shkollimin e fëmijëve të mi, për shembull sot edhe unë jam shumë e lumtur që fëmijët përgjithësi gjeneratat e reja kanë një mundësi ndryshe për shkak edhe të internetit, ndoshta që kanë qasje direkte me botën, pavarësisht që po na mungojnë liberalizim, nuk kemi liberalizim, kështu që është një përparësi shumë e madhe për ta. Definitivisht. Nuk do të thotë kjo që këtë moshë është vonë edhe nuk duhet me u kthy më, mirë po duhet gjithmonë televizionin, sidomos ekrani, me u fresku me fytyra të reja. Pajtona me ty. Ishte kënaqësi, faleminderit shumë, kaluan kaq shpejt, sa minuta shkund gjysore. Ishte kënaqësi për mua që jam dyve sot në studio. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Me së dashuri erdhi koha për storin e parë, për ditën e sëmme, ta ndjekim së bashku, pastaj do të themi në studio, e kemi një surprizë për juve.
jetojmë në një botë tejet të qudetshme. Kjo shihet qartë kur e shqyrtojmë temën se si kulturat të ndryshme përcaktojnë fjallën sport. Për shembul, mund të falimderojmë Anglinë për hekurosjen ekstreme, ku konkurentët kryen këtë punë shtëpjake ndërsa varen nga një shkëmb ose ngjiten si për një automjeti në lëvizje. Gjermania na solli lojën me top dhe biciklet, loj futboli që luhet në bicikleta pa frena. Për adhuruesit e bejsbolit tradicional, mund të ndajmë lojën Pesäpallo, sport kombëtar i Finlandës. Pavarësisht se ku shkonin